shqyrtuar, diskutuar, miratim në projekte për financim në kuadrin e programit IPA 2009. Në asistencin e programit IPA 2009, Shqipëria do të financohet me rreth 81.2 milion euro. Nga këto, 70.9 milion euro janë për komponentin e parë të asistencës së tranzicionit dhe formimit dhe forcimit të institucioneve. 10.3 milion euro janë për komponentin e dytë apo bashkimin për bashkëpunimin ndërkufitar. 82 milion euro të parashikuara për vitin 2008 në masën 20-25% të tyre apo 28-35 milion do të përdoren për projektet të cilat afrojnë Shqipërinë në standardet e bashkimit evropian në shkolla, në rrugë, ujësiellsa, infrastrukturë. Kjo qeveri dhe në këtë mandat, por dhe mandatin tjetër, në rast se qytetarët shqiptarë votojnë, do të jetë detyruar të ketë përqendrimin maksimal në infrastrukturën e vendit. Ka një risi të re në përdorimin e këtyre fondeve. Bashkëfinancimi nuk është më 10%, por kërkohet të jetë 15-25%. Do të bëjmë të gjitha ndryshimet e nevojshme në mënyrë që ti përgjigjemi me bashkëfinancim këtyre projekteve.